Persona të pa identifikuar kanë sulmuar mëngjesin e ditës së sot me objektin e pronësisë të Prek Rrasës me detyrë punonjës pranë policisë së shtetit në drejtorinë vendore të policisë së Shkodrës. Si shihet nga pamjet dhe nga kamerat e sigurisë të siguruar nga Euronews Albania, duket një person I cili I maskuar si femër me paruke, ka vendosur një sasi lëndë plasëse në afërsi të një objekti biznesi dhe më pas dhe me lëndë ka tentuar të vërë zjarrin automjetit që ndodhet në krah të biznesit, edhe ky në pronësi të shtetasit punojës së policisë së shtetit. Deri në këtë moment, policia ka bërë të mundur marrjen e kamerave të sigurisë dhe ka marrë në pyetje zotëruesin e këtij biznesi I cili pranë drejtorisë vendore të policisë së Shkodrës është shprehur se nuk ka asnjë dijeni se cili mund të jetë agresori apo duhet të thënë që është shprehur që nuk ka asnjë konflikt të hapur me ndonjë person I cili mund të jetë I dyshuar dhe si autor I mundshëm I kësaj ngjarje. Deri në këtë moment, pista vetme e hetimit pranë policisë së Shkodrës është ajo e kërcënimit për shkak të detyrës, por mund të jenë dhe pistat e tjera të cilat mund të kenë shtyr agresorin për të ndërmarrë një veprim të tillë. Ndërsa policia po vjen hetimet dhe po kërkon të gjithë zonën për të parë nëse ka gjurmë të mundshme të autorëve.